Si po ecën krimtaria, je gjithmonë shumë i angazhuar, çfarë është i radhës? Po ja, para dy ditësh kishim një mbrëmje të bukur në rikujtim të profesor Simon Gjonit, që u bë një mbrëmje jubile, ku këndua shumë artistë në teatrë, në salën e teatrit të operas, edhe aty po një këngë që kam kënduar, që është Vajzë e Vogël, është një këngë e punuar shumë bukur. Për mendimin tim, mbas këngës Lulebor, profesori është kënga Vajzë e Vogël, që unë kam interpretuar edhe me Vikenën, por edhe me një mezzo-soprano shumë e mirë, Flaka Goranzi, që është nga Gjakova, dhe që është me shumë perspektiv. Pra, a ishte interpretuar, aty ishte edhe Inva, ishin shumë interpretus të tjerë, solistë të teatrit operas, një tenor me shumë perspektiv, Denisi, Eva Golemi, shumë artistë të tjerë që performuan në atë salë. Dhe edhe unë isha kurios, sepse pjesën dërmuese ja njohim të romancave profesor Simonit, por kishte di materialet të tjera që ishin interesant dhe risi për mu. Do të vazhdosh besoj edhe me angazhimet tua më private, më personale, kur ti je vetë në rolin e menaxherit. Kemi një aktivitet me një grup, me një këngë që është mjaftë e njohur, kënga që është bërë me rastin e 100 vjetorit në një flamur të pandar, që është Ilisha Qiri, është Nikol Nikprelaj, Selami Kolonja, unë dhe Enkeleda, dhe do të performojmë në një nga koncertet së shpeti në Londër.